kape duke kaluar kufiri në këmbë i dënuari për vrasje. Patrulla e policisë kufitare KKV-s gjatë patrullimit në kufirin e Gjelbërt kap dhe ndalon një person të dënuar me 10 vjet burg për vrasje me dashje. Nga punonjësit e policisë kufitare KKV, gjatë patrullimit në kufirin e Gjelbërt është konstatuar një shtetas në tentativë për kalim kufirin në mënyrë të jashtëligjshme, duke u shmangur kontrollit policor. Nga ana e patrullës së policisë kufitare në kufirin e Gjelbër u bë mundur kapja dhe ndalimi i shtetasit Ëngjëllush Agalia, 47 vjeç, banues në Fier. Gjatë kryerjes së verifikimeve për kace, rezultoi se ky shtetas ishte person në kërkim pasi gjykata e apelit në Vlorë me numër vendimi 60 datë 3/9/2015 e ka dënuar me 10 vjet burg për vepra penale vrasje me dashje dhe rrethana trënduese, parashikuar nga nenet 76A dhe 50C të kodit penal.